Në Kosovë parashikohet mot i kthjellët në pjesën më të madhe të territorit gjatë paradites, ndërsa pasditja mund të sjellë vranësira kalimtare dhe reshje të izoluara në zonat jugore dhe lindore. Temperatura minimale do të zbresë deri në 13 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 29 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë deri mesatare nga drejtimi verior me shpejtësi 4 deri në 10 metër për sekondë dhe në lugina parashikohet shtimi i intensitetit deri në 12 metër për sekondë. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 13 deri në 28 gradë Celsius. Podujevë, 13 deri në 27 gradë. Skënderaj, 13 deri në 26 gradë Celsius. Pejë, 14 deri në 28 gradë. Prishtinë, 13 deri në 29 gradë Celsius. Gjakovë, 14 deri në 28 gradë. Malishevë, 14 deri në 27 gradë. Gjilan, 13 deri në 28 gradë. Ferizaj, 13 deri në 28 gradë Celsius. Kaçanik, 14 deri në 27 gradë Celsius. Suharekë, 15 deri në 27 gradë. Prizren, 14 deri në 28 gradë Celsius.